i rritë atë ansor të fundit që përkufizojnë rrugën me qenë për levizje të autobuzit, pra një drejtim me qenë prej rrugës, prej akës, kur vjen e që i thojmë, marë lartë pra edhe pjesa tjetër të katedralja, mirë po ideja tjetër është që shiriti nga parkingu në toksor, me pas pra qasin dy kahje, me qëllim që, që pjesa tjetër me u liru si shesh, mos të rekomandimi task forces është që edhe të ketë qasje hyrje në parkingu në në për arsye se me mbyllin e rrugës George Bush e kemi pa që është e pa mundun mm. me një kapacitet tjilë, sa so ka parkingu në toksor me funksionu vetëm e një hyrje dalje. Andaj ideja është që momentin kur levizin autobus qasje me pas edhe për veturat të cilat kanë me ufut në parkingu në toksor, mm. dërsa dalja hyrja tjetër me qenë aktive së është. Nuk mundet me pas qasje edhe dalje, po vetëm hyrje parkingu në toksor. Andaj për momentin janë dy verzionet cilat i kemi në tavolim, po presim nesër eventualisht mas nesër sektori mobilitetit me dalë me një vendim e, final dhe në të njëtën një kone me vazhdu me intervenimet në infrastrukturë me qëllim që me mujtë me u implementu projekti për cilin po flasim. E qartë, e qartë, pjesën e parkingut e sharuat paka shumë, sepse dhe kjo ishte një pytje qëtetarve që, që e, si të hyet, vetëm me një hyri ka ndodhur që të kjetë shumë kolona në pjesën tjetër. Mirë po, e, është thënë se sheshe do të zgjatët. Ashtë ke vërtet apo jo? Uh. Të thonë, ju vetëm rruga Gjoshbosh, po edhe më tej. A, a është kjo një ide, një projekt, apo jo? Ok, ne mështë harojmë jemi duke punu në me mm -hmm. Bankën Botrore, është një bashkëpunim edhe një koordinim në disa projekte. Një prej projekteve me Bankën Botrore është edhe projekti pra për cilin ju tani po flisë një zgjatja e sheshi dheri tek posta. është e vërtet që projekti është, mu i me thonë, dherin 80% është i punu me edhe në detaje, mirë po duhet bëhen edhe shumë intervenimet të tjera. Sheshi si shesh po, është projekti për me uzat, mirë po ka edhe si që ce ka intervenimet të tjera, rasti i Bill Clintonit, është edhe projekti i rrugës Bill Clinton, pastaj është edhe projekti tjetër bankë botrore komunë, Komune e Fushkosovës e Prishtinës, Ministri për cilën po flasim për rrugën nacionale e 9 Andaj, po, është si projekt, mirë po, si projekt ajo do në për më u implementu, pa. gjithashtu në dërvete, pra, ka të bëj edhe me ndërlidhje me projekte të tjera, për arsye se nëse uh, sheshi zgjate, dërri të posta, pas një intervenim tjetër, atëherë gjithë se se kishë e bo asë në komunikacion. Andaj, ajo është para pas që të ketë edhe intervenimet të tjera, mirë po është një projekt shumë maj madhë, mm -hmm. maj gjojnë edhe që ka kosto shumë atë madhë. Mirë po është diçka që e kemi në tavolin që banka botërore me kontraktorët e tyre supervje në ka dërzu hmm. në komunën e Prishtinës, e dhe realisht ka, ka gjetë dhe simpatie dhe përkrahje mbrenda komunës, andaj në në të ardhme me që mundet më u implementu. E qartë, kur jemi të kjo pjesa edhe e kaosit në qytat, a keni bërë ndo një holum tem dhe a keni gjetje se si ka shkuar i gjithë kjo proces gjatë kësaj kuesa ka qeni mbyllur edhe kjo pjesa e qytetit për makinat të cilat kanë qenë në lëvizja, ka pasur kolona shumë të gjata, a është reguluar në doshta. Minutat e pritjes në përkryre në anë tira, a keni ndonjë gjetje se si përshkore gjithë këtë proces? Po, ne mos të qush me fillim si administratë e mm -hmm. reme